Shqiptari i njohur për qëndrimet antishqiptare, e që është emëruar ministër për të drejtat e njeriut dhe të pakicave në qeverinë e Serbisë, Demo Berisha, në një intervistë për një televizion serb, ka deklaruar se i sheh problematikat dy nga tri komuna shqiptare të Luginës së Preshevës, derisa thotë se në komunën e Medvegjës, ku numri i shqiptarëve është zvogëluar drastikisht, marrëdhëniet ndëretnike janë rregulluar, ai kërkon që e njëjta të bëhet edhe në Preshevë e Bujanoc, duke zvogëluar numrin e shqiptarëve. Ish-kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar, Ragmi Mustafa, duke publikuar pjesë nga intervista e ministrit në qeverinë e Serbisë, thotë se ky ministër Preshevën dhe Bujanocin e do pa shqiptarë, të spastruar etnikisht, me mjete administrative siç e pat cilësuar Komiteti i Helsinkit në Beograd pasivizimin e adresave, edhe ata në emër të rregullimit të marrëdhënieve ndëretnike. Madje thotë se Bujanoci është në rrugën e duhur drejt përfundimit. Pra këtë po e thotë ministri kombëtar i koalicionit pushtetar lokal të ndarë 1 me 1 në Bujanoc, ka shkruar Mustafi. Në pyetjen e gazetarit nëse Bujanoci dhe Presheva do të jenë nga detyrat e rëndësishme, ministri Berisha i përgjigjet se nga tri komunat e Luginës, dy janë problematike. Një nga çështjet kryesore, një nga prioritetet do të jetë adresimi i problemeve që aktualisht janë urgjente në Serbinë Jugore, Luginën e Preshevës, konkretisht në tri komuna. Dy janë interesante, interesante me probleme, ndërsa e treta është më pak interesante, po i referohem Medvegjës. Medvegja është një komunë që ka rregulluar marrëdhëniet ndëretnike. Ajo që do të bëjmë është e njëjta gjë edhe në Preshevë, sepse them në Bujanoc është në rrugën e duhur drejt përfundimit, ka thënë ai, duke aluduar në zvogëlimin e popullatës shqiptare në ato dy komuna. Kohë më parë deputeti shqiptar në Kuvendin e Serbisë, Shaip Kamberi, ka thënë se propozimi i Demo Berishës për postin e ministrit për të drejtat e njeriut dhe të pakicave është një goditje e rëndë për çdo shqiptar që ka vuajtur, rezistuar dhe sakrifikuar për të drejtat e veta në Serbi. Sipas tij, ky emërim është jo vetëm politikisht i papranueshëm, por edhe moralisht i turpshëm, sepse Demo Berisha nuk është një përfaqësues i të drejtave të njeriut, por një simbol i mohimit të identitetit kombëtar dhe politik të shqiptarëve të Kosovës dhe të Luginës së Preshevës.